Një ekspozitë e veçantë është hapur në Galerinë Oda në Shkodër, e cila ka për autor një artist nga kryeqyteti i Kosovës, Prishtina, Hekuran Sokoli. Themi e veçantë pasi pikturat e tij u ngjajnë figurave gjeometrike, pikërisht arti gjeometrik, i jep kësaj ekspozite dallueshmërinë nga më të mëparshmet. Unë jam shumë e gëzuar që ai është sonte këtu. Kjo është ekspozita e parë që Hekurani hap në Shqipëri, ka zgjedh Shkodrën, ka zgjedh Odën, edhe ne namërën kjo gjë. Në kushte tjera nuk do të mujshim me pa artin i ti, nërso sante kina mundësi me pa artin i ti, me shiju, me marrë vesh sekrete prej krijimtarisë së tij. Hekuran Sokoli është diplomuar në Universitetin e Prishtinës për designer grafik, ndërkohë që ka punuar edhe si gazetar. Nuk është një lëvizje e re, fillon prej Kazimir Maljevic, ai ka qenë atëherë ndër të parët që e ka nisë këtë lëvizjen e abstrakcionit geometrik, mandej kalon edhe në Gjermani dhe në për Evropë, është kjo shkolla Bauhaus që e kanë zhvillu edhe mëte dhe pastaj është normal që përhapet edhe në për vendet tjera. Qëllimi është tash shprej vetën, edhe ta shprej vetën në atë mënyrën time, për vrejt që dizajni grafik ka lanë gjurën të onë, po nuk është vetëm dizajn grafik, dhe me thonë ka përzirjet në gjyres, ka trajtim temave, e kjo është ajo që dua ta përqenë. Ndërsa sa i përket pyetjes për kushtet e artistëve në Kosovë dhe sa mundin ata që të realizojnë misionin e tyre, Sokoli tha se është pozitive fakti që gjendja ka ardhur duke u përmirësuar. Po sot është një liri shumë më e madhe, është një koncentrim më i madh, po megjithatë ka ende vështirësi për shkak se dihet që Kosova ende nuk qëndron shumë mirë financiarisht dhe çfarë ndodh, vendet që janë më të zhvilluarat në artë, sot janë ato që janë më të pasura. Edhe uroj që një ditë të arrim nivelin si që kanë Gjermania, Franca, Shëbaja e kështu. Punimet e piktorit kosovar Hekuran Sokoli po vizitohen me interes nga ardashës shkotran, janë punimet që tregojnë jo vetëm një shtri artistike, por edhe vizion për artisti që jeton me ritmin e kohës.